Përshëndetje dhe mirëmëngjes për gjithë ju dëgjues dhe shikues të Radio Televizionit Ora News. Ju përshëndesim drejt për së drejti dhe për këtë ditë martë datës 5 qershor 2018 në emisionin Ora Juaj, ku çdo ditë do të qëndrojmë edhe sot me pasqyrën e shtypit në pjesën e parë, më pas telefonatat me qytetarët deri në orën 7:30 dhe në përfundim titujt e gazetave sërish për gjithë ata që nuk kanë pasur mundësi ta ndjekin në këtë orë të parë. Mirë, ndalemi tek e përditshmja koha jon dhe titulli kryesor për sot. Nesër minatorët rrethojnë qeverinë, tubimi pritet të jetë i madh pasi para kryeministrisë janë thirrur minatorët e gjithë vendit. Sektori mineral në të gjithë vendin numëron mbi 7000 punonjës. Sindikatat paralajmërojnë përplasje me policinë, do të bllokojmë kryeministrinë derisa të miratohet statusi për punonjësit e minerave. Nuk besojmë më pasi na kanë gënjur deri tani në faqen 3 e lezonit plot. Presidenti me të atakonë Ramush Haradinaj të thellojnë bashkëpunimin Shqipëri-Kosovë në faqen 24. Kure ministri Bulgar janë 3 shtete kundër Shqipëris për hapjen negociatave në faqen 4. Në forma, presidenti Asambles së ose bëhes denoncon blokimin e gjukatës kushtetuese detajet e shkrimit në faqen 5. Dekorimi ministri Gjafaj me diplomatin Amerikan kemi mbështetjen e vyër të SBA-s. Ministri i Turizmit Blendi Klosi për herë të parë më shumë turist se sa shtretër në faqen 10. Intervista Monika Kryemadhi Rama ka dështuar si kryeministër po bën vetëm propagandë. Shkrimi lexohet në faqen 2 gazetës Koha Jon. Përfundoj me këtë përditshme, ndalemi në gazeta shqiptare, titulli kryesor për botimin e kësaj marte: terroristët kanë hedhur para në Kosovë e Shqipëri, bashkëpunimi kundërdhunës. Kryeministri Haradinaj bën deklaratën bombë. Princi i Jordanisë, ekstremizmi, një sfidë ideologjike. Zëvendës ministra, 15 vjet burg për mbështetjen e terrorizmit, prioritet kthimi i grave e fëmijëve të mbetur në Siri. Detajet i gjeni të plota në faqen 2. Opinioni ditës nga Valbona Nathanaili, universitet privat apo publik në faqen 20. Po në rubrikën opinionit të ditës nga Ilir Kalemaj, ata po vinë në faqen 21. Të tjera shkrime veçojmë, matura shtetërore zbardhen përgjimet e sakta të provimit, skemat e vlerësimit për 4 gjuhët në variantet A dhe B, nxënësit kohë e pamjaftueshme për gjuhëlidhërsinë do të donim një javë afat në faqen 10 dhe 11. Hipoteka shpërndan 250 api në qarkun e Tiranës, lista e plot e mërore banorve që marrin certifikatën e pronësisë. Aluizni përfituesit kanë ndërtuar pa leje ndër vite në faqen 7. Statusi i gjyqtarëve kërkon 84 vota, PS tenton konsensusin e LSI-s, PD mungon në komision në faqen 4. Skema e policisë furnizoshin me drogë nga shqiptarët, pranga ultrasit Milanit dhe rojës së Interit. Intervista për gjysmim tarifash për lejet e qëndrimit të migrantëve në Greqi, Malaj kur hynë në fuqi në faqen 9. Vendimet e 93-2008-s, pronarët në Shkodër, ATP merr në shqyrtim 4400 dosje procedurat për të njohur me ecurin, shkrimi në faqen 18 dhe 19. Hidroterapia, doktor Fejzo, liçeni kurues i shënë premtes, nga artriti te astma e anemia, ja çfarë shëron, shkrimi në faqen 14 dhe 15. Përfundoj me gazetën shqiptare, ndalemi tek e përditshmja tema. PD harron përgjimin shtetëror për kryetarin e opozitës, çfarë ndodhi me survejimin e Lulzim Bashës, kryeshkrimi në faqen 4 dhe 5. Akuzat e opozitës ndaj Ramës si me Fatosnanu, si u sol Berisha me djajt socialist pas 2005-ës në faqen 5. Cilët janë turistët më me leverdi për shqiptarët, ja sa shpenzojnë ata mesatarisht për pushime, e gjeni në faqen 11. Zbardhet skeda e pasurisë deklaruar nga antari i parë i gjykatës së lartë, ja si e nënfishoi pasurinë
në pak vite, në faqen 6 dhe 7. Si i paguajnë, sa i paguajnë shqiptarët, deputetët që të zihen në kuvend për shkopin e Kasmit, në faqen 5, rroga 45 milion e Fevzos dhe stajacioni i proletariatit të reporterve në faqen 6. Nga mero bazeve qojmë, Vesi për të poshtruar publikisht në gazetarët në faqen 8, lam të birë opozit, shihemi në shtatorë nga Andi Bushati në faqen 8. Kur do të ketë logaridhonjen Partinë Demokratike nga Artura Jazi në faqen 9 ky shkrim? Ndërkohë nga Skënder Vinxhozi veçojmë, qeveria e re italiane, a duhet të friksohen edhe shqiptarët në faqen 9. Ishin këto edhe titujt kryesor të gazetës Tema, ne ndërkohë do zhvendosemi tek gazeta Dita. Fevzo me shumë zero, për ata që janë indinjuar nga rroga 45 milion në muaj, e Blendi Fevziut, për foljet mbi lëvizjen e gazetarit milioner nga klani në Top Channel dhe një opinion që nuk ka të bëj me Fevzon, por me ata që e shajnë në portale dhe ata që dikur denonconin parat që rridhin nga buxheti për apologjetët e ish regjimit, kurse sot janë vizitorë të rregullt të studioëve të tyre televizive. Rubrika nga Arben Duka, vargje të zgjedhura nga vitet e zezat pushtetit të Saliut 1 në faqen 6. Kultur, Mojkomi, arti i rrept dhe politik i përkthimit të poezis nga Vangjush Dako në faqen 18. Intervista, protesta e 26 majit, përgjegjësia e Xhafës dhe rruga opozitare e LSI-s, Monika Kryemadhi. Provimi i parë i maturës Chelsea i përgjigjeve të sakta për testet e katër gjuhëve të huaja, përgjigje të duhura për testet e shkollave të mesme të përgjithshme, profesionale, ndrejtimeve artistike dhe sportive në faqen 14. Partizanit që ju prek këmba në prag të çlirimit të Tiranës nga Sefo Tarifa në faqen 16, zgjedhja e tokave rajcare reagon kompania Letër në redaksi në faqen 19 e lexoni edhe këtë shkrim të rëndësishëm. Përfundojmë ditën, kalojmë tek gazeta Mapo. Propozimi bullgar, negociatat me kushte, por tre vende janë ende skeptike. Kryeministri i Bullgarisë Borisov, vendi të cilit mban deri në fund të qershorit presidencën e radhës të Bashkimit Evropian, ka folur për herë të parë për hapjen e negociatave me kushte. Kemi akoma 2-3 shtete të cilat ende janë skeptike ndaj Shqipërisë. Por shumica e vendeve europiane mendojnë që edhe pse me kushte, Shqipërisë duhet të jepet një datë dhe një rrugë për fillimin e negociatave për andarësimin në Bashkimin Evropian. Në faqen 4 shoqëruar edhe me foto ilustruese. Luan Rama, mbresat pariziane të një këmbësori të dashuruar në faqen 13. Komisioni i Medias, debate dhe fyrje në kuvend për plagosin e kryeredaktorit të Rilindjes Demokratike në faqen 5. Emigracioni, dyfishohen refugjatët nga Lindja. Qeveria s'do ketë gardh me malin e zi. Në Shqipëri brenda 5 muajve janë ndaluar 2133 emigrant ilegal nga Kugati. Gjysma e tyre kanë kërkuar azil në vendin tonë. Flet zëvendës ministri e brendshme për masat që po merren dhe frika nga aktivizimi grupeve të trafikantëve me styre dhe policë kufitar, 4 qendra dhe pritjes në vendin tonë në kufit maksimal pritet ndihmë nga vendet e Bashkimit Evropian. Të tjera shkrime, suplement Mapo Ekonomisë e Lamit Xhepa, euro bie se nuk ka lek të ndërhy Banka Shqipërisë. Tregu valutor Eurovio në rënë një rekord, zbret poshtë 125 lekve, 5 politikat që ngushtojnë hendekun e të ardhurave në Shqipëri në faqen 9 dhe 10.
Editoriali ditës nga Ervis Ilazaj, spektakël i nivelit botëror me parat e një shtetit varfër në faqen 7, koment nga Dritan Egro për një perspektiv të re në studimet mbi Skënderbeun dhe kohën e tij. Por në rubrikën e komentit nga Jens Thuro, a do të shpërblehet në Gjermania për refugjatët në faqen 7? Sigurimet, tregu shqiptar i dominuar nga sigurimet e detyrueshme në faqen 2, keni edhe karikaturën e ditës, ngërcë nga Bujar Kapexhiu me diçiturën qeveria e plot fuqishme në mëshirë plot për herë qoftë me ju. Përfundoj me mapën e cime telegrafin, ja emrat që duhet të tërheqin tapit në hipotekën e Tiranës. ZRPP publikon listën e 250 personave që marrin edhe certifikatën e pronësisë pasi janë pajisur me leje legalizimi për shtëpit, shtesat, dyqanet, garazhet, magazinat, lavazhet e të tjerë, procedurat për marrjen e tapis, paraqitja në hipotekë, kartela dhe harta kadastrale sipas bllokeve kadastrale në faqen 17. Analizë nga Frank Shkreli, një dekorim i merituar generali Wesley Clark, simboli triumfit ushtarak dhe mbijetesës së shqiptarëve në faqen 8. Farsa e llogaridhënies, qytetarja zbulon skenarin një ditë para në legalizuar shtëpinë, më dhanë pyetjen për kryeministrin, por unë e ngatrova. Ngrusht shtetin në gjyqësor, majoranca miraton projekt ligjin që KLD dhe kryeprokuroria të bëjnë emërime, avokat Islami, kushtetuta nuk e lejon në faqen 3. Aktiviteti ndërgjegjësues i KLSH-s dhe Sigmas, kreu i KLSH-s Bujar Leskaj, raporti efektiv KLSH Kuvend, 4 kolonët e bashkëpunimit, progresi marrëdhënieve parlament saj, rezoluta e kuvendit dhe sfida e së ardhmes në faqen 6 dhe 7. Si e burgosin legjendën e Semanit, Laçi Janko, intrigat e hetuësve, prangosja lotët e bashkëfshatarve me dhuna policore, ndosja me shpifje, leja krijuese e Ismail Kadares në 75-ën, torturat, takimi me Ismailin pas 26 vitesh dhe dedikimi në demokraci i poetit për heroin myzeqar të diktaturës. Shkrimin e lexoni në faqen 16. Politika e ditës, gjiknuri, tarifat e reduktuara për shtëpitë e vjetra, kryemadhi, vëllai Xhafajt, përdori policinë e shtetit. Berisha, 3 vjetë më paru porositën 300 skafe, në faqen 2 dhe 5 lezoni këto shkrime nga politika e ditës. Not veprimtaria mbarkombëtare, Federata Shqiptare Motit, ajo Kosovës dhe Bashkia Durrës organizon aktivitetin e nivelit ndërkombëtar në pishinën 50 metra, flasin Kreshnik Leka dhe Eduard Bërdaku në faqen 21. Opinion dhe koment nga Alqi Naqellari, pedagogët e mesdhetarit përcaktojnë indeksin e euroizimit, privatizimi i plazheve nga Theodori Proko në faqen 9, ky shkrim përmbyllës i gazetës Telegraf. Ndërkohë ecimet përditshme 55, Borisov, negociatat, 2-3 shtete janë skeptike. Është ky shkrim i kryesor shoqëruar me foto ilustrues. Pse vetvriten shtetasit nga Qemal Sakajeva. Të mbash Ramazanet ta çelësh me Ram nga Namir Lapardhaja. Kur s'ke punë luaj derën, ja si tallet qeveria me taksat e qytetarëve nga Myslim Murizi. Taksa e rrugës së kombit reagon Kosova, Shqipëria s'na ka pyetur sërish. Programi i Bashkimit Evropian, Sigma vlerëson profesionalizmin e KLSH-s në drejtimin e Bujar Leskajt. Denoncimi sponsorizoi fushatën e Partisë Socialiste, emërohet drejtor i rëndësishëm. Mëtej, Laleri zhvat qytetarët e Tiranës paguan 2.7 milion euro për të parkuar makinat në vitin 2017. Shtatorja në Terezës vendoset në Winter Tour të Zvicrës. Në shkrimi përmbyllës, dosier nga Kastrio Dervishi, 1991, dokumenti që krijoi qeverin Bufi. Ndërkohë ecim me gazetën Rilindja Demokratike. Tax zero ose revolt e re për rrugën e kombit. Kuksi, Tropoja dhe Hasi
paralajmërojnë. Taksa zero e panegocueshme. Rama duhet t'i kthejë përgjigje këshilltarëve të Kuksit, Hasit e Tropojës për peticioni lidhur me kërkesën për taksën zero dhe lirimin e 4 kuksianëve. Është ky shkrimi kryesor. Lum kanabisi, heroinë dhe kokainë nga Shqipëria në Itali, 700 kg drogë, 600 kg marijuanë, 32 heroinë, 21 kg hashash dhe 2 kg kokainë. Kasmi, jo më koha e deleve dhe ngjyrizimit, por e reagimit. Ska paqe në Komisionin e Mediave, dhuna ndan opozitën me Partinë Socialiste. Në faqen 3. Tahiri për herë të tretë fotografohet në ish blok me Gazdemin, faqen 7. Protesta të reja para zyrës së Ministrisë të Brendshëm. Një tjetër shkrim. Rama është i vetmi që ka frikë nga Basha. Shkrim për mbyllës i gazetës Rilindja Demokratike. E si me integrimin intervista, Monika Kryemadhi, Rama është fajtor kryesor për situatën ku ndodhet vendi, i pari që duhet të largohet kryetaria Lëvizje Socialiste për Integrim, LSI në gjithnjë më shumë, po konfirmohet si forca e dërimve, njemi gjithnjë të hapur për çdo kontribut dhe ide për misionin tonë në shërbim të vendit. Në faqen 3. Intervista flet kryetari i grupit parlamentar të LSI-s, Petrit Vasili, shëndetësia e tronditur në themel, Rama po luan me jetën e njerëzve, në faqen 4. Të rinë sërish në protest para Ministrisë së Brendshme, Florida Kërpaçi, rinia proteston sepse ne kemi një tjetër vizion për vendin larg bandave dhe krimit, në faqen 5. Shifra dhe instatë, deputeti LSI-s për Parim Spahiu, kjo qeveri hodhi 10.000 shqiptarë të papunë në tregun azil kërkuesve. Me kryeministrin e Kosovës, Meta Haradinaj, Kosova dhe Shqipëria bashkë në rrugën drejt integrimit në Bashkimin Evropian, në faqen 6. Provimet e maturës shtetërore, pa përgjeshmëria e ministrisë me procesin gjimnazistët mësuesit në land kopionim hapur, në faqen 6, kjo shkrim përmbyllës i gazetës Integrimi. Kalojmë te Sport Express. Mavraj, e kemi humbur fare, mbrojtësi Kuqezi i thot të gjitha nga sistemi që nuk funksionojnë ndaj Ukrainës, të ndryshimet e shumta në lojë e në ekip që kanë vënë vështirësi të jashtëzakonshme grupin. Është ky shkrimi kryesor. Skënderbeu në pritje, vendimi mund të vijë që sot, në faqen 4. Në pritje të trajnerit, Idrizi qëndrojnë shumë lojtar, në faqen 8. Trajneri kombëtarës flet nga Zvicra, duke mos dënjuar të përballet me gazetarët shqiptar. Asnjë shpjegim real, muzika nuk ndryshon, skuadra ishte lodhur, pa benzinë në shtator do ndryshojmë. Panucci vion avazin, nuk kisha luftëtarët. Superliga, Partizani, Mercato në heshtje, Arabal kthehet sërish në skem, në faqen 5. Kuksi, Kalaja firmos, klauzolat mbajnë pezull Malokun, në faqen 6. Tirana, Zemaria kërkon përforcime, shitjet rruga e vetme për fonde, në faqen 7. Luftëtari pritet prezantimi i trajnerit, Tavo tregon planet e Mercatos, në faqen 9. Milan arrestohet, ka po ultrasi trafik droge me shqiptarët, në faqen 13. Misoria, Italia Busi është për gjysmë, Holanda e kap në fund. Gjermania, befasia e Joakim Lovit, sa ne nuk shkon në Rusi, në faqen 16 lezoni të shkrim për mbyllës. Ndërkohë ne do të zhvendosemi në të momente në të përditshmen e radhës dhe të fundit, gazeta Gol. Shpresat me ekipin ndryshe ndaj Bielorusisë, tre të rinë në lup, skuadra e drejtuar nga trajneri Alban Bushi do të ketë një fytyrë krejt ndryshe nga përballja 28 majit. Kjo edhe sepse kontingjenti ka posuar ndryshime të rëndësishme, në faqen 2. Tre testet edicionit të ri, dështim absolut për kombëtare, në faqen 2. Malazezi, Metković, objektivi i madh i Kastriotit në Mercato, në faqen 2. Negociatat plaku pranë rikthimit në Norvegji në bisedime me Ham Kamin.
Mercado, Milani pëlqen Depay, Interi gati rinovimin me Kandrevan në faqen 2. Dhe shkrimi për mbyllës për sot. Surprizon trajneri Belgjikës, merr Januzajn në botëror, lënia jashtë liste Christian Benteke dhe përfshirja e Januzajt ka surprizuar jo pak mediat belge, shkrimi lexohet në faqen 2. Mirë kemi mbritur në fund, ishin këto titujt kryesorët gazetave që kishin mbritur tashmë në redaksin tonë në këtë pjesë të parë të emisionit Ora Juaj, ndërkohë duke filluar nga ky moment deri në orën 7:30. Hapësira televizive është e dedikuar vetëm për qytetarët në dy numrat të telefonit 04-234-4720 dhe 069-670-24 me të cilët mund bëhen protagonistë përditshëm të programit Ora Juaj. Mirëmëngjes, telefonata e parë. Okej, është larguar. Dhe mi presim vetëm në pak qaste, në dy numra që sa po lançuan pak më herët, ndërkohë ne do të rikthehemi sërish në orën 7:30 pas hyrjes së shtypit për gjithë ata që nuk kanë pasur mundësi të informohen për shkak edhe të orës, ndërsa në këtë moment është gati edhe telefonata e parë. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klodian. Përshëndetje. Përshëndetje. Desha ndalje sa pak për kategoritë të ndjekurve politik. Po. Që para disa ditë qeveria dha një okej në parlament me numën e votave 75-76. Po urdhësat veçanta në Ministrinë e Drejtësisë, vetëm më veçanta akoma nuk ka, nuk e di se përse i shtyen. Tashi, në kohën e vuajtjes dënimit, shumë punuan dhe në tokë, po edhe shumë njerëz punuan dhe në sarje kënetash. Edhe këta pak mirësish jetojnë akoma një pjesë prej këtyre, dhe janë në moshë thyrë, pensionista, dhe meritojnë që ata që persona që nuk futen masën e dëmë shublimit drejt për drejtë, edhe pse kanë vujtë në përbudje që kanë punuar sajtë në kënetot, trajtojnë me shtesë për faqëve pensionit, po. Akoma nuk është i vendimi tilë, pandaj sot Ministrisë Drejtësisë i apeloj me për këtë lloj kategorie. Në kuptoj. Falenderoj. Falenderit edhe ju për telefonatën, mi presim të radhës, alo, përshëndetje. Mëngjesi. Ule pak zërin televizorit. Po. Nga telefononi, zotri? Ju flasim nga Lushnja. Po. Kam një problem për këto patentat se nuk i kemi marrë akoma. Po. Kemi bërë, kushe disa herë me ata... Disa replika, jo do vinë, jo akoma nuk i kemi marë, jo është hedhur tenderi. Tani nuk pas ka një mut makinerie që të preka sa ka tonë aty që të nëmbushi dhe neve se në ngellum pa punë dhe. Unë du t'i kja shtetit nuk ka mas pa tenda të gjithë. Shumë e drejtë është. E kemi trajtuar edhe ne në parla disa javë është të qështje, por duke që ende pas ka lënë vesh qurdër. Kujti lutin, kujti temi, kujti... Ska lidhje, sësh për lutja jo, është detyrim ligjor dhe shtetëror që institucionet ata që paguen me taksa to. Që nuk pas ka një mut makinerie që të preka disa kartona, edhe nga funizokat gjithë kytetarët që ti mbushim e kartona, në ngetëm pa punë të një. Ma më përgjësi kjo minister asë, ma më përgjësi për kytetarët asë. Ta një këtej sot i kemi punësuar, kemi ka gjvende pune, ne rrim pa punë të një të presim kur ti dojë qefi atit, ti ki dhe ato mbledhe në për qytete, qa mut logarie, qa i e për dhe... Oke. Shpesojmë që të regulohet. Fajnë të rëshumë për telefonatën, të një presim telefonu si në radhët nëse kemi, po alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri, nga telefononi? Nga Tirana telefononi, dhe kam ja dy probleme kështu në konkrete. Po. Është bërë pjesa e bulevardit të ri, ajo që është inauguru dhe mund, që është gati një gjatësi 1000 metra themi, por ka fillu kohët e fundit, ka fillu një fenomen dhe mund që kujdojmë se mbushet gjdo darkë me makina, bile aty në pranit fëmijëve shumë të vegjër, janë edhe zhurmat e atyre motorave që si duke të provojnë shpesi, dhe është shumë shqetësuese, më thonë. Në vend që të dalësh edhe të relaksohesh edhe të bësh një xhiro familjarisht atje, më thonë dëgjon një zhurmë qirëse motorash, makinash, e këtë në çfarë. E para. E dyta? Po. Unë jam një qytetarë, si gjithë qytetarë, dhe më thonë, sigurisht që jam këtu afër bulevardit të ri, pra ndaj edhe frekuentoj. Kam problemin e legalizimit.
nuk e di se si mund të ndodhë, po në një lagje ku një legalizohet, një nuk legalizohet, nuk e di se si mund të funksionojë. Në basë kjo të kryon edhe atë idejnë, dhe mund atë vetë të ju, dhe mund të dyshosh. Kam qenë 2-3 herë atje, dhe më ka bërë përshtypje që herën e fundit, herën e tret, para një dy javësh, kam shtu një procedurë, dhe një kërkesë, dhe për çfar je i interesuar, ndërkohë që unë kam qenë një 3 herë më përpara, dhe mund në intervale kohë një mujora, diçka e tillë. Dhe fundit, që më falë që usë gjatë ato, dhe fundit, unë përshof një fenomen, o miku im. Dhe mund, ju jeni 2-3 stacione, dhe mund që bashkëbisedoni me qytetarët, dhe me duke që po krijohet gradualisht një fenomen që është i frikshëm, dhe mund, njëzit të ankohen, njëzit dhe mund, e vetë mja dritare shpresë, e vetë mja mundësi, dhe mund që të gjejë një zgjidhje apo të trajtoj një diçka, dhe dhe mund njëzit qahen, rikjahen, dhe kërkush nuk e vetë menje, dhe mund të folë sa dush, bëjë qëfar dush, të i qëfar dush, po unë shof punën time, dhe kjo nëse do filloj që të bëhet dhe mund po të i se fenomenat e do jetë vërtet e frikshme. Ja kuptoj. Mi të falenderoj shumë për telefonatën dhe për shqesime që bëtë publike, ditë mbarë. Mi presin të radhës, alo, mi mjës. Shëndetje. Për shëndetje, zotëri. Jam një fenomen nga Lushnja. Po? E doja kisha pak për të. Por një bëjësore që bëjhjede në për kanale. 1500 lekra ka do matë faqë ka këshin dhjo. Tërë të kërëgra, është shumë i botës. Pa asë në gjë nuk është dhjere të regullushnja. Pa thunë, madhe nuk shiret, po që kohë pas problemi sancionimeve. Pa bra. Dëmë sfera, vatëm atje të tajë bërë e vatëm dëmë ato letrat. A i nga tha që sfera duhet 2 metra e 80 lata. E bëmë 2 e gjysë e zinim gje. E ata të gjëbërë, se të agronon nuk në jetën, ata ishë zrutit, në shëta jetën që në të gjeroni si bëshin ka problemet. Të probleme tjera, asë të ka bëjësorë, nuk se të sunë asë në asë asë dje. Komplet këmë kërë si në dhe njëshë, në asë të loj, asë të loj, nuk në një basë, asë të loj dorë nga qeveria, asë dje. Qërë? Këdoj probleme i andëve. E i kohë që kryeministri delë për logorizënje në bazë. Qa logorizënje do një atë mos i të nejaj? 50 shatin tim jam në komunë vëdje, nuk ka berë asë të loj vërstimi, asë të loj rrugë. Dhe në do kanale dhe dice, dhe du se vovë shkatrum. Më miri se kanali ku qe, se sa sot. Po dhe dice dhe një dëmë ca kanale me beton, ku di gjenë turpi botë, se së dhe dice në do të një. Jemi dhe nuk dim nga të majnë me. Në kuptaj. Sa dhe këshu. Turpi mas, kemi një lamë të një fush plera sa dy, për nata dhe komunës dhe një djegre dhe njësit bashkak e lushe këtu, vini djegre për nata dhe punëtorë, në mbytje e ka bërë, janë mullur gjamat e tjene dhe shizë, vetëm tym i zi. Si në Afganistan, Turpi, në shdoj gjithë, asë një rrugë, e dhe fushat, të dani, i po bërë ndoshim grure dhe to, asë një rrugë nuk ka nivellur, ka nivellojnë, me një njështu, si kam pishë, e rrazetora gjithë dimë. Po, e qartë. Nuk dim që atë bëjmë. Kërë e ministri, thot tani, anë kohët e portali, nuk qartë. Turpi mas, unë jam i majtë, jam super i majtë, e kam vëtur, kam pas besim shumë të masë të këtë kreministët. Kur nuk dim që atë vend, para një mure ishe në Makedoni, e një miku im, për qdo të dullim tokësve të nëshin 70 euro në vitë. Ishtë të trekta tokë, mitë 2.100 euro në vitë, që më datë një janarë, këtë dhejtë mitë të banë. Tu shpire dheshtë, 2 veta se të nëjë gjithë e lushët. 2 veta se të nëjë, njeri mojë 1 milion euro grand Zamir Mane, dhe një tjetër kështë dhjetë të këta stera ka që kodrë në hoqës dhe kodrë dhe shtani këtu në departament, dhe asë një gje, asë një lekë, turë të regosh, turë për masë, turë të përhirëm kanal, shtetis vedonë, ku do vëmë e? Ku do vëmë? Shumë do drejta, shqecimet. Mërjet popri vete demonstronë në dje, për politikë, po pëse o zotri, vete atje, po vete unë, po vete atje, po pëse për politikë, shkojnë për ekonomine.
shkojnë për dritat janë ngritur, shkojnë për ujin që është ngritur, shkojnë për problemet për prodhimin bujqësor. Në vend të bëjmë vegjël atje, 2 milion, 1 milion njerëz që kemi në Shqipëri, se 1 milion kemi në tulin të ratje, pa bje që këdora, se shtu, turpi ma, turpi ma, fona vje zonë, familje, po punojnë, po punojnë, edhe asgjë, po, po, po. Kjo se është për demonstrur, kjo se është për demonstrur, ne do të demonstrojnë para masazë amerikane, tërë si popull. Gjithë si popull të ulin të masazë amerikane. E kuptoj, okej. Fona vje zonë, ka mu 7-8 milion lek, 10 milion lek si jetë, e bujësit. Ja shumë të drejta shqetësimet që ngrini, pa tjetër që po. Sepse gjithaj mund mos shpërblet në fund, është shumë rëndë. Një gjë nuk kuptoj, ky ambasadori amerikan, ky zotri Burgja dhe zotri, do të peshet e mëjnë. Ku janë këta peshet e mëjnë? Po është turp, Raman. Turp ka 27 vjetë në Shqipëri, nuk ka hyrë burgë i zyrtari lartë. Ama se edhe po hyri peshku i madhë, nuk do nësillë në i buk të shpia për në grënë, jo. Po kam betur kjo. Jo, se kam e ju, jo. Se kam e ju. E kam përgjësi. Shumë besim. Kam qute që burri do të abesh këj burri, do të abesh Shqipërin. E kuptova. Para manëve. Por që abesh ku vetë vejtë dorë për në shqe. Okej. Se shkoj shumë gjatë. Po, po, po. Në rrjetë si familje në orë 5 dhe dje në orë 11 darkës. Po, turkër kam qute 20 darka do matë e dje, kam marë 7 lek vjetra. I shtur për në të dhe. Dhe ku i kam shqitë. Po, po, pa tjere. Se tjetë nuk është në fare. Ja, kuptova. Okej, se shkoj shumë gjatë. Falendroj shumë, janë shumë të drejta shqetësimet, pa tjetër edhe unë uroj dhe shpresoj që të vërdor dikush që të ketë një loj mekanizmi reguluës edhe për çështjen e prodhimeve bujësore në zonën e Lushnjës, por në gjithë Shqipërinë atje ku fermerët derdhin mundin dhe djersën e tyre dhe në fund pas përfundojnë me produktet hedhura në kanal ose më keq akoma, duke i lënë të kalben. Mi presin telefonat e radhës, alo, përshëndetje. Përshëndetje, zoti Glodi. Mirë se erdhët. Po mire, zoti Glodi, dëgjojmë fjalë, për problemin që kam vetët, dhe takoj drejtuesin e pregurisë dhe dëgjojmë fjalë të çuditshme. E ka fajin gjykata, u rikthye një dosje dhe ka premtuar se do të kthejë një përgjigje zoti Fatmir Lusha, nëse kthehet dosja këtu, ai do japi një përgjigje. Dhe unë ja kam kërkuar me shkrim atë përgjigje një do japim ta fili, me gjithë se unë do të vazhdojmë procedurën për t'i bërë kallëzim penal. Por çuditë, si ka mundësi që këta 10 prekurorë nuk pranojnë të komunikojnë me mua vetë se një prekuror që është në proceset timi, do të në datë 24 korrik mbush 9 muaj e kam konsumur dhe këte, për sot nuk do flasë për këte, se a i po komunikojnë me mua, nuk e di, se si do përfundoj, por si ka mundësi që të gjohë në drejtusi prekurorisë që gjykata nuk le detyra, sa detyra është do nga gjykata këtë drejtus prekurorie që drejton një prekurori shpresat i kanë qytetarën, kur konstatohet një dokument i falsifikuar, prekuroria se kështron deni në mbarimin e jetimit. Kurse vjen puna, kape e gjykata civile. Është qështje civile, nuk është qështje penale. Se kanë dhjerë 24 vendime mos fillimi dhe duon të fshien se janë aq grup i strukturuar që kanë strukturuar edhe elementët tjerë të institucioneve se ka një problem adhorë këtu. Se këtë qështjen time e ka bërë kryshku i masi kryetarës bashkisë. Sa i që ishte biznesmen ndërtus ishte kryshku i vogël. Dhe që kryshku i madh, ka punuar 8 vjetë kartograf që ka falsifikuar gati 200 hektarë tokë të në marinë, zagron darda, pa shkollë, pa drejtë, sot rri drejtorë, ka dhe se tjera të gjënë, që janë dhe me vendim gjukate, por, është e çuditshme prekurëria, dhe tu si prekurirë sot nuk le detyra, qa detyra është do kërë, nuk i din detyra ta, e ka kodin penal, e ka kodin e procedurës penale, e ka kushtetutën, qa detyra është do kërë drejtus prekurërie, ta janë aq të kriminuar, aq të pasuruar nga personat në procedim penal. Qëtë? Shargur? Oke, okay, eftojmë sërishit bëhet pjesë qytetari nga Roskovesi, nërko do të ecim me të tjera telefonata dhe informacione pikërish nga telefonuosit, për shëndetje telefonata e radhës. Alo? Jem gjesë, dhe. Jem gjesë. Mirë, për të dëgjojmë peshk i madh. Këtu nuk ka peshk të madh,
këtu të tërë qeveritarët, tërë ata që kanë qenë në pushtet, që në Zemberisha, dhe deri në këta që janë të shikët, atjerët janë peshë të mbëdhenjë. Po këzë janë këta peshë të masë, ku kapin dojë me dhe një qesë letë, asasha, jore janë peshë të mbëdhenjë janë këta. Dhe risha me të birin, Raman me të ahirin, këta janë peshë Monika me virin, këta janë peshë të mbëdhenjë. Pasaj dhe një këta gjytarë të të kërorë që një kanë mbëdhë, një kanë qëarë. Këtu nuk betë, po se përmbyrës komplet kjo klasë politike, që ka qene kjo qeshtë, nuk betë. Dhe dalë një nga rinia, një që tjetë e papëllurë, përmbyrëse nuk betë, vëndë për dhe këtu tjetë mendime e Amerikanëve të Evropës, e prapa ta du më lepse, ndryshe nuk betë, dhe ti bjenë da ullës ta në djatës e majtës. Nja kuptova. Të falenderoj gjithë mirë, mirë pesin telefonat e radhës, alo, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Nga telefonosë të ri? Nga Tirana telefonojë. Po. Pare punës, kam folë njërë për këto hipotekat. Jam një banorë, se di ndoshtë. Se zonë e Izberisit, një pjesë e pavatën, ku banorë e unë i kanë marë hipotekat, në tha një pjesë tjetër jo. Ka qenë disa bashkëpronarët. Nuk e dim se ku kanë ngetur. A i që është kryesori, i është topin të katë tjerët. Ne nuk dim ku të vejmë. Poli, Zotin Lame, për të topën e prapë jemi të parë orientuarë. Tjetër, për punë politikës, kjo politike bjë këtë popullë vërdalë që i ka lejuar këta. Gjitha këto që ndodhin me krimin e i zeta djejt, me të kërë i zeta djejt në Shqipëri për mësua, për asiloj dosja, asiloj gjeje, filluan rëmujat. Dhe këtë të adhe mirë, zdo politikan, zdo popull, zdo qiptar, kushesh kërësori për këto rëmujat. Falemderi. Falemderi dhe për ju, gjithë mirat. 04-2344-720 dhe 069-670-2024 janë këta dy numrat e telefonit me cilin mund bëni protagonist për ditë shumë të emisionit ora juaj nga ora 6 dhe në orën 8, ashtu edhe për ditën e sotme. Kemi qëndruar në pjesën e parë me pasqyrën e shtypit dhe tashmë vijon hapësira televizive dedikuar telefonatave. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klori. Përshëndetje. Mirëmëngjes, Klori. Përshëndetje. Përshëndetje. Po. Nga më të gjitha të kape këtë di, qa nuk kanë kojnë mileti, qa nuk kanë kojnë. Neve ku i thoshe që gjikuri, ustani do 20 linë, dhe nesë nga ka vetë pas në kintë. Sa shikoti gjemë në këto kintë, të zërëmëtëm të ustanë. Asë nga bashkia Maliqit. Në premtuam për to, asë aplikimin që kemi bërë në brektori pare mbusja s'ka lafat e përkëto të brektorisë. I bërëm të gjitha kartat e presim asë 2017, asë 2016, asë sot s'ka me asë një laf nuk bëjtë. Për politikë nuk mërë, më përveç me këto. Qo se ka mundësi. Pa tjene. Emi e shëty, numë i shëty, bashkja se kem, vetë nga japë një shajmë të vogë, nuk ka dënjë. Mi falem të rritë dhe të ullë një ditë mbarë, mi presim telefonuasin e radhës, alo, mi mëgjes. Mi mëgjesi. Për shëndetit, zëtëri. Për shëndetit, gjithë, si gjithë qëtëtarë, jemi të shetësuar shumë në mënyrën se si zhvillohet politika në vendin tonë. Ka 100 ca vit pavarësia sa u bë, nuk kemi parë shtetë. Me përjashtim të nga 20 e vërë, pati pak shtetë. Me dëgjohë në bërë? Të dëgjohë. Tani, kësave përmërojë vetëm me interesat të një e tirit. Ishë për deja, gjusë me këse periude për deja, në vodhe e në vradhi. Ta një këta, në vodhën, për në vjerin, për në rifin. Me ndojë vetë për vejë të tyra, asë njerë kështë me në për poplit. Unë kam një sugjerim, dhe të i bejë të tyre intelektualë e shqiptare, poplit tërve që dhe të gjënë juve veçanërishë të media, juve gjitha media, të sumit të media është të pali me politikët. Të katër pushtet e të korruptuara, janë vetëm për në interesat të tyre. Dhe të bejë të tyre, q
që të bëj një protektorat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Duam një protektorat në Shtetet e Bashkuara, vetëm kjo është zgjidhja për Shqipërinë, sepse edhe Evropa tërë jetën na ka luftuar. Të tërë, sidomos komshinë, tërë jetën na ka luftuar. Ju bëj sinje ta analizojmë këtë problem me seriozitet. Duam një protektorat të Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vetëm kjo është zgjidhja për Shqipërinë. Ndryshe s'ka. Do na erim si topi, njërë këte. E qartë. Unë njëftoj të amirin konsideratë këte edhe një referendum popullor. Intelektualit si ta analizojnë këtë mendim që po japë unë, këtë sugjerim, edhe ta vendosë popullin me referendum. E qartë. Faleminderit. Të falenderoj shumë edhe unë zotëri për telefonatën dhe për opinionet që dhatë. Mi presim një tjetër telefonues në këto moment. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Alo, mëngjesi. Nga telefononi? Përshëndetje nga Fushuri flasim. Po. O, kisha një dy gjona, ja kam rritë e asaj zojës dhe boteta e Klandina Gjermenit. Jo si personi, ja kam rritë si të më shumë ola qytetare. U bo 30 vjetë demokracit, kalen kamionet e rronë me qytetit. Gjithaj plurë, gjithaj ndotje, gjithaj zhurmë. Nuk di këta deputate, kjo klasë politike, a dojnë për fmit e vetë, sepse edhe fmit në bagu e nonës, po marrinë që tush infekcion. E para, e dyta, ujtë i pishëm, ujtë i ka faktikisht, po ujtë i është këtë që tush i ndotur. Gjithë për shkru e gati, po e blerë ujtin. Po më të e për kishin për këta shetsim për këta kamionët. E kuptova. Kamionët, mes qytet, është i vetëmi qytet, o klodin në Republikë, që i kalen kamionët mes fushruis. Po brigët të qëmendës në dotje, se nuk vejnë asë filtrat i gjonsi, e në lidhë me qeveritarë. O zi se qarë shkona kërë ministë në për rrëve të uzanë lëri, qalë lëri e për e për latë. I shovi që i këta gjonës. Shumë e drejtë. E shinofë, ato për vetën o është e kanë të rezit në mregu. Për dhe të fmijit nuk ja lejojnë, kështu që... Ju falemderit... Falenderoj shumë edhe unë për telefonatën për shqesimin që bëtë publik shumë rëndësishëm. Mi presin të radhës, alo, mi mëgjes. Alo. Mi mëgjes. Po, Klodi, mi mëgjes e Klodi. Po, shneti, zotri. Kështjeni, se e kaloni. Mirë. Një gjyretar nga Luqja, mu në njësri administrative karbonare vogull. Mirë se erdhe. Mirë se u gjejmë. Në jo, unë jam pensionist. Një pension minimal, po thaj, pensionist kooperative, si unë janë gjithë që zonë këtej, po plus që pensioni i vogërën e aji që shpëndan pensionet në madhe në 1.000 lekse këshu për shpëndarën e pensionit. Nuk e di se ku e shkëndja, ne nuk dim ku të ankojme për edhe se vem këtë drejtori i postës. A e thot, e kam da në urdhën unë, pa ta ku të rejtojnë e posit, po da se punoj që dhe ty shë a i nuk rrje ty e rejtojnë e posit. Nuk e tim ku të nkojim, ku të... Sa ko ka që mbajt kjo tarif? Ko ka që se ka ardhe a i para 3-4 vjetës, erdi pa o pinga i shketit të njësh me ty makina. Një ja u sielin pensionin në shtëpia, po shkoni e merdi vetë? Po ne vem dhe vete, përse jepe e thot, si di se të da bje ke shpia, thot. Për jo më du ta marrë vetë, thot. Po nuk ishtë problemi me të mi një, nuk ishtë problemi që zonës. E kuptoj, e them ironikisht se është pa lidhje tani 1.000 lek me pension që sharak. Aja të lek nuk i merë, se i bëjmer posa, pa i merë e i punë gjep. U këte janë me kindra pensionisë që marim pensioni. E kuptoj. Në Lushnjë, e? Në Lushnjë, karbonare vogël. E kuptoj, ba. Oke, përshëndes dhe të ulojnë ditë në barë, zotëri, falim deri shumë për telefonatën, mirë dy gjofshim. Mirë presim të radhës, alo, përshëndetje. Po, përshëndetje. Mirë mëgjes, zotëri, mirë sa erdhët. Mirë mëgjes, unë jam një banori i fshatit Babit Vlorë. Po. Ta shti, nuk e di, a i krye bashkjaku, a krye ministri, a ministri që përgjigjet për ujin e Babitës, kanë ujin në këto momente, apo nuk kanë, se ne kemi një 3-4 ditë, kemi një 50 familje që jemi pa pikë ujë. Bëm edhe ato, në thamë për të lidhur ato kontratat, paguam dhe nga 170.000 lekë sa bëjnë ato, edhe momentalisht jemi pa ujë. Tashi nuk di si të bëjmë që asë gjirje të japën vetë, kemi mundësi. Presëm vetëm nga juve, se nga të tjerë nuk e di, s'kemi asë një vojë shpresë.
Kuptova. Mirë zotit, falenderoj për telefonatën edhe ty, dorë një ditë mbarë, mi presim të radhës, alo, mi mëgjes. Përshëndetje. Përshëndetje, zoj. Jam një zonjë, kam 8 muaj që ende më latë e poshtë dhe nuk gjej asnjë zgjidhje. Po. Patët mundësi do më ndihmoni. Për çfarë, nga telefononi ju? Unë banoj tani, kam ardhur në Tiranë, po jam me Orkina Skrapari, në një fshat. Po, çfarë problemi? Po, më kanë dhënë pronën dhe më kanë bllokuar çdo gjë, më kanë prishur dhe kam mbetur rrugë. Në Skrapar? Po. Kush e ka zaptuar, sa vite ka? Është një firmë ndërtimi. Sa kohë ka? 8 muaj kam ikur unë në shtëpia ime. Vetëm kaq duat vete në vendin tim, nuk po kërkoj asnjë gjë më shumë. Keni telefonuar në parë te ne? Po, kam telefonuar disa herë dhe... Kur ka qenë era e fundit? Po, bëj 2 muaj të juve, herë me parë një kërë që të telefonuar dhe nuk është qarova të ti. Po, dhe e të mbani numërin tim dhe të dhe një të plasin... Po, firma e ndërtimit është shtetërore? Po, ku di unë qa firma? Po mirë, nuk fol. Jo, më fal dëgjoj tani. Po. Puna që ta marrë selbin e. Po pra, më thuaj sepse po dakord, përshëndetje. Firma Salillari po bën një rrugë skrapar përmes. Po. Ka shkuar mes përmes tokave. Ç'është problem se po kërkoj tokat? Po ka një gjë, domethënë, sepse një firmë që është kontraktuar për të ndërtuar një rrugë, kam përshtypjen që nuk i merr ajo vendime për të kaluar, pra duhet parë çështja që është vendimi i firmës apo vendimi i ndonjë bashkie i institucioneve shtetërore, kjo duhet parë. Ka bashki, polici, kemi bërë të gjitha veprimet, dhe më thonë tu ke shumë të drejtë. Dhe kush është përgjegjës pra që të? Dhe mua më është zënë rruga, nuk po kërkoj pse po bëhet rruga, më është zënë rruga, kam ku veten mjetit për ato. Ne jemi 4 vëllezër, na kanë bllokuar komplet, e kanë dërruar. A kanë diskutuar, a kanë folur me ju më përpara për këtë lloj ndërhyrje? Kanë folur me ju më përpara? Unë kam prerë dhe vreshtin komplet atje, i shikoj një filmime të tëra, që më ka bërë firma mua. Dhe nuk merret asnjë mas. Në qarë? Bashkia thot këtë drejt, policia thot këtë drejt. Firma nuk do të di farë. Po tani, kur këtë drejt nga dy institucione kryesore, atëherë, a kanë folur me ju, kanë diskutuar për këtë lloj ndërhyrje që kanë bërë? Kanë diskutuar dhe edhe ky zotëria Pllumb, Salillari, thot, më mbaj përgjegjësia ai që ka dhënë se më kanë hedhur edhe deri drejt shtëpia që është për rrugën e gatit. Atë po them pra, duhet gjetur sepse kanë përshtypjen që këtu nuk ka më shumë rol firma sesa ata që kanë urdhëruar për të kaluar aty. Prandaj duhet parë kjo çështje. Gjithsesi, patjetër që do shohim, por edhe diçka tjetër sa i përket. Po, patjetër do ju marrim kontaktin, ju kontaktoj gazetaria pas emisionit, por e keni me gjitha dokumentacionet, tokën dhe pronën? Shtëpinë pa dokumentacion, po, vëmë vahirë, po që ka. Pronat i kemi, nuk po kërkoj pronat. Dakord, më dakord, është në drejtën tuaj kërkoni, thjesht. Rruga unë thjesht po pyes. Vetëm shtimi më vla. Ja kuptoj. Mirë, lini një numër. Dhe në shpërblim ja kam falu, nuk jam duke. Firmat më hapi rrugën, ku e kam patur? Në kuptoha. Vjen ai, administratori, bashkinë, thot, këtë drejtë, po, vjen policia. Po, mi pa, këtë drejtë po regulloje, pra, kur këtë drejtë. E kuptoj. E kuptova shumë mirë, po. Po të vonoj pak. Ata tani un kam prerë edhe rrente rrushit të Vresit, që vetë është duket ajo është në kamerë aty. Është në kamerë. Pa vajtur ta hetun në sistem ty. Pa vajtur atje fare. Ske pse të vesh, shikohet çka ka bërë. E kuptova. Ndërkohë çfarë po bëhet? Po ndërtohet rruga. Okej, okej. Na rruga drejt e ka për malore. Kuptova. Ka bën shumë. E kuptova shumë qartë. Mirë. Qafun un hapitën çarbenje tani. Që un po ti çarbet atje, kish burnen e ta tënde ai në tokën time. Kuptoj. Am kupton. Po, shumë qartë. Vetëm në linjë numër telefoni tek regjia që ju kontaktojmë pas emisionit. Okej? Okay? Falenderoj dhe t'ju uroj një ditë mbar. Dhe shpresoj që zgjidhet kjo problematik, teksa marrim numrin, mirë presim telefonat e radhës. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Lori. Përshëndetje, ule pak zërin televizorit nëse keni ngritur. Jam nga bashkia Roskovecit. Po. Jam në atë tap, statutin duhet në disutoj me qikdo më dhe një. E po bërë një vite gjysëm që është miratuar kështë statut, e la koma nuk është dhe zbatim. Ta shi, që apret kjo qeveria jo, në më thënë, kjo qeveria jo, në që, po bërë një vite gjysëm, nuk ka koma, nuk ka marë si vëndim për dhe në këto që këtë statut.
Kam punuar 28 vjetë naftë. Kemi lenë kosë këtë andeja, edhe vjen puna dhe më thëmë këta nga mashtrojnë. I kuptoj. Sa që qa bëhet me në edhe këtë gjemë. Ok, të falendroj. Në të mirëpresim telefonat e radhës nëse kemi, në vetëm pak qaste, në 04-234-4720-069-670-24 dë numërat. E, për hershëm, tashmë të telefonit, fiks dhe celular. Mirë më gjesë telefonata. Alo. Mirë më gjesë. Mirë më gjesë, zotërin, nga telefonon. Mirë më gjesë, zotërin. Mirë më gjesë nga Hasi. Po. Në bashkia Hasi. Mm-hmm. Unë kisha për të tonë disa probleme për qeshtë në rrugëve në Hasi. Po. Fillohen disa rrugë, për shambu, është bo rruga për një viti, këmë vlohen, është prej gjysa rrugës. Unë kam, nuk jam nga shratë i vlohen, por në shosh i përdeqis mua, dhe nuk, është bo cop rruga, u mundu e dhe rama, gjoja pjashtoj rrugën, ase onëve, aj pasapuar së halim për të morë kromin, ma shqit për vetën e ti. Rruga është prej skajtë, ka fillu rruga këmë të ish, nuk përfundon, ka 2 vjetë. I vjen u i sielë si gjoja pashej u sielë si shpim shpim, për të grumullu në i votë, për partijë socialiste, nuk funksionon u i sielë si kësë. Nësë asë shatë në zahish, asë ofër ofisë në stacionit elektrik, si grupi shpive, asë një punë nuk bëndë në hasë. Mm-hmm. Në hasë asë mëjë më thonë që në gjithë vërëndë. Unë nuk di se si afusin këta njerë që diskutojnë telefon një pjesë njerës dhe kotë. Jo peshku më, jo peshku i vogël, peshku i madh. Nuk ka peshk madh të vegjël. Peshku i madh është vetëm me dirama. E dirama kot, një njëri komplet kot. Njëri që s'ka autoritet në publik. Njëri mashtru që mundohet gënjej edhe nërkomtarët. Njëri që i ka dhonë pare më shumis, ja ka mbunë sfesin me e ambasadorit lu, edhe asë s'ka bërë formë të qi, asë i gjonë, asaj. Për në nëmi në temë, opozita, kërëtëroj opozitës Lëzim Basha, është njëri evropian edhe që ka kryu disa fakultete në Europë. Kam një mënëm që aji të boja një lesët Donald Trumpit të heshin këtë ambasador, sa më shpetë të bini ambasador që përkratë djathën, përkratë drejten. Në fakt, ambasadorës duhet përkratë skënd. Kjo ambasador Europës është ka pashpunu me dhjamen. I ka dhonë miliona erë drogë të korupcionit, bojnë gjojë asë kërë nuk shojnë e zhjënë Shqipëri. Ku e din ju? Kja, e të regonë faksin vetë, a i ka shumua pozitën. Sa i përket, rruga e Hasit për cilë telefonuat më parë, ka qënë e regulluar dhe u prish në kohën kërë erdi e majta në pushtet, apo ka qënë gjithmonë e pa regulluar? Jo, e rrugaj e mojta, u prish më njëherë, në qëse, nuk u përshën në shëjtë gazetarë. Jo, e kam këtu. Në më thëmë, para se të vinte e majta në pushtet, ka qënë e reguluar, e kanë më përpara, po ka qënë amortizuar? Jo, në qënë e reguluar. Rrugë kërësoj ka reguluar, bre, isha për rrugë të fshatërë. Po, pra, po. Në janë për reguluar, për rrugë të fshatërë, flasë, asë një rrugë në kështë reguluar në hasë. Ne kuptova. Pa tjetër dojshojmë, të falendroj, të rrugë një ditë të mbarë. I presim telefonuosin e radhës në këtë moment. Alo, për shnedje. Alo, me mëngjes e Klodi. Me mëngjes, Odri. Me përshëndes që në Mallakastra. Në deshë të thoshe e një dy gjera. Sho her pas here në zonat e tona dalën çifte gjoja janë na kryqi kuqe mbledhën ndonjë lek për ndonjë fëmijë të smur. Unë desh të pyesja juve me sa dini këto lek vjen te këta persona që janë apo këto janë mashtrime dhe na mbledhën lekët e na i marrin. Tani kjo duhet parë dhe duhet investiguar sepse s'mund ta them përgjigjen direkt që shkojnë apo jo. Po. Ani logikisht, kur delin në rrugë të paktën në një logo të tillë, siç po pretendohet, gjithsesi mund ta them me bindje, ëh, sepse në Mallakas në zonën e Fratarit, në përfshatrat e tan, dalën mbledhën lekë me një kuti, një vajzë, një djalë, edhe thonë kemi smur atë, mbajnë një fotografi edhe si përfundim. Po thjesht pyetja, nëse ne na vjen keq për këta fëmijë smur nëse janë po këto leka vjen atë personi apo ndahen këtu janë mashtrime. Këto si diës mund ta themi me siguri sepse po.
Urime për emisionin tuaj. Respekte. Publicitet kthehemi vetëm pas pak. Prish jemi në transmetim të drejt për drejt në Vim, programit ora juaj dhe për ditën e sotme është e marrë data 5 qershor 2018, 7 ora në këtë momente, deri në orën 7:30 do të qëndrojmë sërish drejt për së drejti me bashkëbisedimin me qytetarët në 04-234-4720 069-670-2024. Kemi telefonat? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Unë jam një pensionist nga Damaliaj. Po. E kam ngritur dhe herë tjetër problemin e trajtimit të pensionistëve me anë të ilaçeve. Unë kam bërë një ndërhyrje kirurgjikare në zëmër, gruan e kam invalide të grupit të parë, me Parkinson, me ortoporoz, ka një kompleks të mundjesh. Ilaçet unë i marë me para sepse nuk ribusohen. Mendoj që... është folur shumë për ilaçet, për ribusimin, do shtohen në listën e ribusimit këto e ato ilaçe, dhe asë një ilaç nga ato që janë të rëndësishme nuk është dhënë në listën e ribusimeve. Mm-hmm. Mendoj që pensionistët, invalidët, mosha e tretë është braktisur lidhur me trajtimin e sëmundjeve me ilaçe. Ja, kuptoj. Është folë disa herë që pensionet e kooperativës do të vinë duke rritur, duke afruar me pensionet e qytetit. U thënë që dhe mos u bëpshi, ose u shkropshi dhe mos u kërkopshi. Mendoj që unë jam me bindje të majta, po jam i majtë realist, nuk jam servil, nuk jam edhe ekstremist. E bardha është e bardhe, e zezha është e zezë. Kur thua që do bëzë, kjo duhet bërë. Dhe jo kur vjen koha për fushata elektorale, të tëra qeverit, të tëra partit, lëshohen o burra do bëjmë atë, do bëjmë këtë. Na bëri për të qarë ilimeta në 2009, ne pensionise, ne moshën e tretë, na bëri për të qarë, do t'i jemi, u jemi boçli moshës tretë e pensionise. Kaloj nga djata dhe harroj, këtë po bërën dhe sotë, Monika Kremazi, këtë po bënë dhe Rulizim Basha, këtë po bëjnë edhe këta, edhe partia që është në pushtet sot. Do bëjmë atë, do bëjmë këtë, edhe ishë asë gjësë po bënë. Oke, okay, falenderoj shumë për telefonatët, do të urë një ditë mbarë, për presin telefonuasin e radhës, për shëndetje. Për shëndetje. Mirë se erdhët. Urim dhe premisirën. Falenderoj. Zoti gazetar, këtu nuk ti se ku ta kapish më parë. Shpresa që shumë e madhe për demokraci, që e në publik ka që të jetur, sa që nuk kështë aparatur që të matëte. Mm-hmm. Me po këtu u instalu një klasë politike në beturin e komunizmit, në betjet jashqitja, sepse edhe gojnë sot kërë flasin në parlament, e kanë kësy në jashqitje, nuk di se qëfar flasin, këto janë bëjnë nga pasuria, janë bëjnë nga frika e drejtësis, se kanë frikë nga drejtësia që s'ka këtu bëhë kurse, s'ka si të bëjnë ligje këto që të fusin vetën në burg e të shkatrojnë ekonomin e të zbuluhet pasuria që kanë Shqipëri e në parajsat fiskale. Prandaj këtë zënë u bëhë pash presë. Këtu opozitë dhe qeveria një, këto pengëjnë ligje, pengëjnë gjona, sepse nuk kanë se si kurse për të morë një vendim për popullin, për ligje në vend të bëjnë, kurse për vete e kanë shumë të vështirë, pra ne të harroj popullit që do të bëhet vetingu. Pra ne, le që e ka kuptu popullit se popullit po hikë nga sytë kamët, po e braktisë këtë vend. Kryeministri po i fut lakun në sytë popullit, sepse ky e kuptoj që nuk ka opozit, ta shi merët sekretari kooperativës me kooperativën në përmjede mërzëtëri, qëfar dëmë popullin ti, popullit kërko ligje, kërko standarte, kërko të zbatuat ligji, kërko të shkelish gjithë Shqiprin, që nuk është shumë e madhe, por të vobi në ekspert se ku i vend, pje vendi, po këtu është gjungull, prandaj shpresa është shumë e vogël, s'ka se si të ketë standarte, që s'ketë qeveria për kromin, për bakrin, për naftën, për turizmin, se ku shkën të punë, për standartet e jetes, standarti një pensionisti është 100.000 lekë kurse, për cellulari 170.000 lekë, po turpë, për po këtë s'ka të pyrë, të janë dhejnë për studje, edhe disa analistë, e gazetarë, janë shumë të mirë disa emisione, investigative,
kurse disa u bëjnë mosh, sepse kanë frikë, janë të ashtu me to, janë të lidhur me to në afera korruptive. Prandaj ta harroj këtë popull, ta harroj këtë popull, këtë popull i duhen 10 djemë të ndershëm të ri, me shkollë të lartë, 10 ditë të rinë 6, shpalosin programin se këto tashi në qëfë se kanë frikë. Kanë frikë nga këto djemë të ri, populli do t'i mbështesi, se këto janë kufoma politike që u ka dalë buja, prandaj, do me thonë, në gjitha rrethet duhet të mlidhen në mënyrë legalikisht, pa shkatërime, pa dhunë, pa konflikte, të shpallët të shpëtoj Shqipërinë okay. Nga këtëra, të në galibal mërë zëtëri. Këto të thash dhe njëherë, një pensionist, 100.000 lekë, pa ka së të më kënjëri, pa dhe të lajtë taksa ashtu, kurse për sëllarë që është atëmi, që dëmë që është atëmi lekë mërë zëtëri, sa është një ofertë në telefon, për në këtën pushtus, këtyre, se ci janë bashkë, zëtëri, janë bashkë, është të që bënë me njëri tjetërin. Sa për të thonë që popu jakëshu, edhe popu i po. Sa këtë e këtë e këtë e njësojnë mërë zëtëri, janë njësojnë. Okay. Gjithë mirë atë. Gjithë mirë dhe ju, për shëndetje. Mi më gjithë telefonat e radhës? Një më gjithë. Mi më gjithë zëtëri nga telefononi. Nga Elbasani. Ule pak zërin e televizorit ose të radhës lute. Po. Kishe një problem. Alo? Po të dëgjoj tani. Problemi im është kryeministri thotë gjithmonë që dërkonin ankesat ose kërkesat e juja ki portali Shqipëria që duam. Po. I kam dërgu ministrisë shëndetësisë, edhe vetë kryeministri për gjenjë shëndetësore që kam, ka kalu 10 ditë dhe s'ka marra si përgjigje. Mund të ndihmohem nga ana jujtë? Po çfarë problemi keni shëndetësor? Për çfarë jeni ankuar që? Unë jam ankuar sepse kërkoj një trajtim për heqjen e gurëve të tëmë, sepse bujë nga disa diagnoza dhe nuk e marra si përgjigje. Se në klinika private nuk mund të përballoj. Për kushet ekonomike që kam. Po ka në spitali shtetëror? Pa ka spital shtetëror, po në Elbasan ku jam unë nuk e marrin përsi për se tonë ke disa diagnoza që nuk na krijojnë mundësi, duhet të shkosh në Tiranë, sepse atje jam më të specializu, por nuk më japin rekomandim për Tiranë, kështu që unë duhet ta bëj privatisht. Privatisht nuk më njeh njeri për këtë punë, kështu që duhet të bëj me ministria. Me një rekomandim tek mjeku edhe çfarë është shumë e thjeshtë, çdo thot nuk ju japin. Tani unë nuk kam arsye sepse të gënjej, pra jo. Ku ke mjekët? Ndoshta mos është ndonjë keq kuptim sepse unë kam përshtypjen që mjekët nuk kanë arsye pse mos japin rekomandim. Tani unë kështu më kanë dhënë dhe kështu po e trajtoj këtë punë. Mhm. Sa kohë ka që e keni? Tani unë kam një muaj e ca, dy muaj që po vazhdoj në këtë histori, po ke portali i kryeministrisë, kam kaluar 10 ditë që jam drejtu. Mhm. Edhe i ministrisë shëndetësisë. Tani, po, mjeku ju ka thënë vetë që duhet të drejtoheni në Tiranë për këtë sëmundje? Po. Po prapë, dhe kjo më duket e pashpjegueshme që kur të thot vetë dhe atëherë nuk tjetë për rekomandim, çfarë ju thot për rekomandimi kur i thoni që më duhet rekomandim e tjere tjere? Nuk japi më thot aji sepse këshu nga kemi orientim dhe ma një shmanget. Po si të shkojnë Tiranë atëherë, apo? Ta gjej mjeku. Ta kuptoj, kuptoj. Mirë, lini numër telefonit, tek regjia t'ju marrin pas emisionit për ta sqaruar më mirë këtë problem. Okej. Okay. Faleminderit. Faleminderit shumë edhe për telefonatën. Marrim numrin e telefonit dhe presim të radhës. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Okay. Punë e madhe. Po, përshëndetje. Ule pak zërin e televizorit, lutem. Përshëndetje dhe mirë mëngjes. Nga telefononi? Ule pak zërin, lutem, se prish. Po. Telefonoj nga Durrësi. Bëj pak shpejt gati. Do bëj një denoncim për Ososhen. Një për arsye se faturat e dritave edhe ujtit vinë në mënyrë të parregullt. Një muaj vjen 30, një muaj tjetër 65. Shkojmë aty për të anku, janë fut sistem. Kështu që po bëhet një vjedhje hapur. Sike ujti,
Si dhe ke drit, ke osha e. Okay. Si unë si qytetar jam i rregullt, sa vjen e paguj, po nuk kuptoj një diçka. Një muj vjet, 30, muj tjetër, 65. Unë konsumoj 5.000 lekë më shumë, po jo gjysë për gjysë. Shkojmë ankomis, gjemë drejtësi. Ja fut sistem, mu më duket se po bëhet një vjedhje me dy fatura. Drejtoria e ose e qezit. Një fatur e manë drejtoria, një fatur e djerën falso 60.000. Okay. Ikim se po bëjnë dy herë denoncime. Ikim me telefonat e radhës sepse nuk këta nuk marrin vesh për çështjen e mbylljes së televizorit ose të radios. Kapim telefonat e radhës. Alo, përshëndetje. Mos u sundit. Përshëndetje. Ili i duja nga Borë i Bomit. Si e lirë? Shkemi si duhet. Mirë. Marë të shi deshe kështë të shi ishte një paraforës para në dytëve telefonatës në emërët poplit, në emërët poplit, në emërët poplit si në kona e verhojë, si emri poplit, emri poplit. Si e ka emri poplit? Të shi gjithë tasin me poplit, unë kam i problem të shi këtu. Mori të shi nusja para në dytëve ditë shukuj, ujt i gjithë vej me këto që përna shesin botët. Mi që për e blem të shi, pa hajtë. Me këto 300 lekësha, 400 lekësha, që e në të pagurët. Po, bra. Po, meni në i masë shifë një e këto kontroloni, këto burit dhe... Po, shumë e drejtë. Që është në rekomandimit atë të punës e morit? Jo, së kom morë akoma, do vitë akoj, po e kom nesër, do shë praqinë me nesër, më galon i data jo, nesër me datë gjashë më zgaboj. Okej. Pasaj, masë asaj, do vitë të akoj të e shohin në borim në i masë një gjo. Hajde, ba. Në gjithë mirët. Mirë pafshë. Hajde, respekt, do shë. E kemi të radhës? Alo, përshëndetje. Mirë mëngjes. Por, pash pikërisht dhja atë të komisioni shëndetësisë në Mosgaboj, dhe filloj prapë seriali, po i njëti persona i Firdel Hylli, me atë fjallor bastard, duke që vjen nga një familje bastardës. Por, nuk është komisioni shëndetësisë, a i keni gabim? Në regullë, komisioni për gazetarin që se rafur aty, a i mbronde pa drejtësi, me fjallë, kanë rahur këta Partia Demokratike para 3 apo 4 vjetës apo 5 vjetës në gjithka, me që kanë rahur ata du të rafin dhe nefot, e që me atë fjallor aty do të dalaj. Me që kanë rahur ata du të rafin dhe nefot. E dy të fjallori që përdori, a i djetë të tregon që a i vjen nga një familje ordinerash, dhe është vetë ordiner, dhe nuk e tim ka përfunduar në një shkollë apo jo, se një njëri që ka përfunduar një shkollë dhe me një me mësimet mirë apo shumë mirë pozitive, tregon që ka dhe një kultur të mirë, a i nuk ka kultur njërë, tregon vetë fjallori ti, dhe po të shikosh një aspektu mashkull 1 metro e 10 centimetrë në bitokë. Bënde provokime djetë turp që shikon gjithë Shqipëria në Amerika, Australi, Kanada dhe kudo. Janë shumë për të thëmë, po për bje shkurë një fjallë. Kuptonë, turp për atë parti që mbanë, apo përfajson kjo atë parti. Një fjallor nga më të degeneruar që të mbanë parlamenti shqiptarë. Ditë e mirë. Në gjithë mirë. Telefonat e radhës, mirë më gjithë. Mirë më gjithë, Lodi. Përshëndetje. Përshëndetje. Po. Janë një qytetar nga Vlora. Po. Që është kështë? Para 10 vite kam bërë një ankesë jurë aty, kam dhënë numrin e telefonit. Po, çfarë ankese? Edhe për punët e pronostimin në Vlorë. Po, çfarë ka pruna? Edhe kam ka që vjetë që shpëmaja. E kam masi certifikatë të tëra këto. Edhe nuk më japë asë një rrugë zirëje. Po. Pa ne kërkojnë një mënë të vajtë. Mhm. Edhe po pati mu që një gazetatë dhe bashkë mu atje. Dajtë të kralizmi. Pa tjetër. Pa ne u kam në numër telefonin atje. Që se vajap pra të sotë. E kemi, po pa tjetër që dojë marim. Nëse keni lë numër telefonit, këtu zdo telefon që... Zdo numër telefoni që marë. Pa tjetër që... Meret konsiderat dhe telefonohet. Dhe falenderoj dhe të përroj një ditë mbarë. Mi presim telefonuasin e radhës, alo përshëndetje. Përshëndetje, mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi, Odri. Vojimet për e në siurin. Falenderoj. Nga telefononi? Nga Thamona Krymisk. Po. Kom telefonu edhe një dhe tjera. Po. Për një problem që kom. Edhe më këndje thonë që ju morën dhe atë mas e në siurit. Qa problemi? Edhe problemi kom për një pronësi të oke. Edhe shto si shumë vërakosin shumë i zikota kryshë dhe përgoria. Po, qëfar problemi ka konkretisht me tokën? Unë tokën e kam shumë gjitha letrat,
A fost njoni më ka marrë një didilim të okë me forcë. Mm-hmm. Edhe nuk pashto. Po desh të rinë një embanisht të me mnimu. Mm-hmm. Një të didje të usëllë zhizhevet. Mm-hmm. Dhe nuk nabin drejt. Ja, kuptoj. Ok, pa tjetër do diskutojmë këtu dhe ju telefonim ditën dhim. Falenderoj shumë për telefonatë, mi presim të radhës, e kemi. Po, alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Nga telefononi? Nga Elbasan, mirëmëngjes, Klodi. Po, mirëmëngjes, zotëri. Fakti ku jeni gazetar i shumë i mirë, Klodi, po i pyetje do të bëj më kështu. Po. Po si ka mundësi këta pensionet, sa që meri dhe për 8 mujt, ne du në 6 vjetë, të thema dhe se 7.000 lek marrin. Po, bra. Ja, në bëgëri të vetë, ke plejt të ujë për shanë, e në pa igën njërë zë dijo, se në ty vitë të shpirti, jale dhe janë nuk dhe hasë për ilaq, hasë për taksa, hasë për thonë, hasë. Normal. E në ne kemi nejtë shumë herë në të këju, po këta s'ta vanë ujë nga parë. Po, po, po. Po. E mi bëjë kjerë të presidentër për bëgjës, e bërëgjë, më në bëjë amnist për të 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 pensionër, të të qënë të kërmenisa, që kresi gjithë, bojë komision. E drejtë. Inderuar, Klodi. Falemderit, shumë falemderit. Edhe ju po ashtu. Inderuar, gazetarë. Shumë falemderit. Në kohën e në vejtë, me kjomel 13 vjetë ishin po, ishin duke të. Ne kemi shumë matë unës. Të bishë logarisë me ushime, me gjithë të tjere. E qartë, e qartë. Nese, Okej, të falenderoj shumë për telefonatë të zotëri, dhe të uroj një ditë të mbarë, mi presim telefonuesin e radhës. Alo, përshëndetje. Mi mëgjezoj. Mi mëgjezi. Mëgjez. Për këtë nëjme në ekonomin ke po s'las pak. Nga telefononi, uzoj? Nga Tirana. Po. Unë e kënë një shenë një mbjetë jam. Jam me një fëmijë jetim, me shtëpi me qira, me lagështirë, me probleme shumë të mëdha. Edhe shkoj ke një si 11 dhe më për këtë nimin ekonomik, qysh në shkurt nuk e kena marrni. Edhe thot e kena qitë 6%, thot se të nuk i si të pishë me një fëmijë jetim, pa punë, pa bukina, shkurt mua vetit. Edhe më thot mua shkote zyrët e punë, shkove atje, thot jo në shtaka na hek, ti e përfitën nga lapraka, thot jo nga ne. Këtë sënë e fitën nga Lepraga, atë sënë e fitën nga zyrët e punës, kartonin në nëshojnë, atë sënë jatën në ime në ekonomikë, se di që shëshpuna. Këse që shëshpuna, do të me pasë, sa shvil, makinë për me fëjtyrë në ime në ekonomikë, apo do të me kenë, sa shë me jetima, me qëra, me halë, që shë do të me kenë. Që po talën me ne, po talën në shë jenim dhjetë. Atë në alën me... Taku kryetarën e njësës një mëllitë, kam shushu shkurë që e kërkoj me taku, s'lën me taku. Shushu shpurë në për ndërë këtë punë. Ule pak. Shushu bëjmë, i në halë. Sa ko kafet, shumë muaj, ja? Shushu shkurë që këna marrëqë. Pytër 6%, vene talën, është një gotë, si ko ardhe e ati talët me familjit, asë zime ne verifikua se shushu shetojmë. Të bukë, shkurt mua betit. Në kuptoj. Oke, mirë. Shkova atje të zyrët e punës, filloj një atje në ka 5 të bërtit, betem së sëmra. Në kuptoj. Oke, të falenderoj shumë për telefonatën, dhe uloj që të zhidhe dhe kjo qështja fendimës ekonomike pasi është folur se do të ketë një rishikim gjithë skemës dhe atyre që janë hequr ndoshta dhe padrejtësisht do të rifuten sërish, mi presin telefonatën e radhës, alo, mirëmëngjes. Alo, mirë mëngjes. Përshëndetje, zotëri, nga telefononi. Përshëndetje, sat. Telefon e këtu, për i Tiranë, ke vodi bëmë. Pa. E shi, e shumë njështë. Të betonë me 108, oj, suksese, në të dyrën të ujë. Të shi, nëse teshku, me rejërë, nga koka, unë Shqipëri që sot nga gjishti. Po. Nga që vjedhin. Nuk ja vlen në bot, që nga kot e një peshku i mal e peshku i vogël. Dova ka një, po, e ka në shtu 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 sht
Thjeshti do të ndejoni të falenderoj për i këtu policinë e shtetit në Pukë. Në orën 9:45 dalë, si i tham 9 një fjallë sa i djenë, shkërënësi, të natë i kam marë edhe i falenderoj me sinceritet madhë. Policia shtetit, forca e ligjit. Po kështu edhe policinë e Vaudesit. Edhe të uroj shëndet e të mira. Shumë faleminderit. Edhe ju po ashtu. Nuk lam vetëm beton. Faleminderit beton. Mishëm vetëm këtu. Faleminderit. Gjithë mirat. Mirë presim telefonuesin e radhës. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë sa erdhë, nga telefononi? Jam nga Vlorën. Po. Kam një zonë nga Vlorën. Po. Kam një problem shumë të madh. Po. Kam tre fëmijë në universitet. Dhe këtu në shkej do të një punë, të lutem të pasën për bajgjën të kamaruar të finanse dhe administrim publik, a mund të më ndihmoni? Ku, në qëfar zonë të Vlorës jetoni? Qëfar lagje? Jam në lagjën një maj. Një maj? Kërkon... Kamaruar dhe finanse dhe administrim publik, ka e certifikat nga banda Raiffeisen në vjetare? Ka kërkuar punë vajza? Në anglisht të brojtura i ka të gjitha. Ka kërkuar punë vajza? Ka kërkuar punë, ka kërkuar dhe të zyrat e punës, që në momentin nuk keni, dhe të marim telefon. Ka vajtë të kë bandja, ka bërë një dhe një gjedis të kardë në Tiran. E në tanë kërës të nëjësi që falim bashkë, dhe të marim në telefon. Falenderit. Si e ka emri vajza? Ira. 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 Ira Fejimi. Ira Mitat Fejimi. Fejimi, jo? Ira Mitat Fejimi, po. Ka marrua në Universitetin e Verit, mund të shkoni në nota të shkëllqyra, në të di. Në qarë, për pati të dëshojmë edhe me kolegët ta në Vlorë Zonjë, shumë falenderit për telefonatën, do interesohemi dhe ju... Oke, me drejtë, të falenderit shumë për telefonatët, uroj një ditë marmi, presim të ladhës, alo mi mëgjes. Alo mi mëgjes. Për shëndetje, zotëri. Për shëndetje, Ora News. Po. Me zhju, ka pa një herë. Nga telefononi. Ja, telefonoj nga Fjeri. Po. Jam një pensionist në zonën e Semanit. Marim sinjalin e televizionit. Dhe televizionit tuj, po... Disa televizionet, Klanit... Po. ABC News-i dhe të tjera. Dhe këtë sinjal në aprishet. E marim nga Kodra dhe Ardenicës. Në aprishet vazhdimisht. Ekrani bëhet si një pasqyrë e tyre, vazhdimisht. Sa kohë ka? Ka shumë kohë që bëhet kjo punë. Edhe kanalet e tjera po kështu, ndodhe me topin dhe me ju, me gjithë tjetë, po sidomos grupi i Klanit. Nuk shikojmë dot as lajmet, as në film, as i gjë. E kuptoj. Në qose që mundur... Po pa tjetë që dojë ndërësojmë, sigurisht që po. Kontaktoni me sinjal nga Ardenica e marim. Nga Ardenica, ha? Ju faleminderit. Faleminderit shumë edhe ju, zotëri, për këtë shqetësim që bërcollët. Ju faleminderit shumë edhe ju, jemi mirënjohës po ashtu që na evidentoni edhe këtë problematikë. Më presin telefonuesin e radhës. Jemi në minutat e fundit. Alo, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes, nga telefononi. Përshëndetje. Në rrëvëzhime. Po. Jo, kam një diçka për të thënë. Këtu në rrëvëzhim bëhet një rrumbull që nuk zgjidhet absolutisht asnjë diçka. Afroni pak telefonin, pse ju dëgjoj shumë larg. Po. Po, tani po, e kishim me vivavoce që parë më duket. Dhe këtu është një staf, është një staf i një zjarë fikse, që ka 30 punojës, të gjithë rrinë pazarit edhe morën në rrogat. Nuk ka një ambulant rrëvëzhina që të ketë një ambulant të mamë. Edhe zjarëfikësja nuk ndodhët këtu në rrëvëzhin. Nuk ka zjarëfikëse. Mund të verifikoni këtë gjë? Pra, po thoni... Këtë persona nga e morën këtë rrëvë. Po thoni që nuk ka zjarëfikëse, por... Më dëgjo pak. Alo. Më dëgjo pak, a më dëgjo në punë? Alo, për shnetje. Më dëgjo një sekundë, lutem. Nuk ka zjarëfikse, po thoni, por ka punonjës. Nuk ka zjarëfikse, fare, punonjës, jam 30 punonjës, edhe jem të gjithë simpatizantët e Ben Ahmetit. Ta them garanci me gjitha këto, gjona se të shtunën, ishte në Rogozhin, ishte në Seneballaj,
edhe këta simpatizantët po mirë, kur bie një zjarr në Rogozhin. Po më dëgjoj pak më. Qirojnë çdo katë në Rogozhin. O zotria, më dëgjoni mua kur flas apo jo? Po. Kur bie zjarr në një zonë të Rogozhinës, nga kush zjarr fikse fiket? Se këtë s'po kuptoj. Vim nga Kavaja, vim nga Anete, këta kanë vetëm pompa shpine. Po këta punojnë si ku qëndrojnë? Këta me përkase. Po ku i dini ju që janë zjarr fikës? Po. Vini i verifikoni, kanë 7-8 muaj që morën në rrogat. Mhm. A mund ta lini ju me kontakti që t'ju kontaktojmë ju? Po. Ky është numri im. E marrim dot? Ndonjëra? Po. Ta jap tani numrin. Okej, mund ta jepni tani dhe ju kontaktojmë pas emisionit, zotri, nëse jeni e mundur, nëse keni të mundur. Sepse nuk na del, po mund ta jepni tani. Po. 067. Po. 65. Po. 1007. 65 10 007. Pas këtë numër kështu. Po. Agenti. Ja, si jemi agent, ne jemi popull. E kuptoj, më kuptoj, më bëj shaka, ose merr kaj seriozisht. Okej, okay, të falenderoj shumë për telefonatën dhe për gatishmërinë për të bashkëpunuar, sepse vërtet është, nëse është ashtu si thoni ju që nuk ka zjarr fikse, automjete, as automjete nuk ka, ë? Në Rogozhin. Okej. Okay. Eron, nëse është e tillë, gjithsesi mbetet për të verifikuar. Mi presim telefonatën e radhës, ndoshta edhe të fundit. Alo, mirëmëngjes. Kemi. Alo. Mirëmëngjes, zotri. Po. I kthej syt mbrapa dhe kthehem në vitin që u rrëzua diktatura. Po. Dhe quajtim se rrëzua diktatura, kupton? Po lufta atëre filloi me korrupsion dhe me gjyqin e Nezmi Hoxhës. Që nuk u dënua për diktaturë, po dënua për tapete dhe bërkate. Kjo klas politike, tani. Me të shikoj, debatet që bëjnë në parlament nuk i bëjnë për halet e popullit, po i bëjnë akuza dhe kundra akuza. E gjatë këture viteve këta janë bërë mëkej në Nezmi Hoxha. Daj kjo klas politike duhet të iki, studentat e universitetit, të marë fatet e vëndit në dorë, si që i morë në hera, kupton? Këta që i kanë tani, po këta e morën me atëmanin, kupton, për të ngrënë e për të vjedhë, për të shkitur këtë vënd. Po. Të Shqiptarje ka tradit që së cilin anere duhet bëj komandë, të flasim, lodhemi, po kjo ka ardhur në pikën më të fundit, s'ka më ku të vejë. Se këta më lidhe në atëm dhe atë ambasadori lure, hanë e pinë, talë e meneve, se në vale atë baftjarin, kupton? Nga i qartë. Kupton. Da ju bëj sirje studente, kupton? Se këta ka kuzat ku dra kuzat, edhe o këta podi, do të shpëtoj vetën e ti, ha këmë dhe ti, dhe këta shikoj këtë të bëjnë bedel tani, kuptoj këtë hanë. Këtë shikoj. Qartë. Të kësem që shikimin mbrapa, do me thënë. A hera kër ishim një në rogor, në shpe hoqja ishte me një tapet, me ta kafe, kuptoj që nga duke lukës në edhe. Kuptoj? Në qartë. Këta tani kanë pasurin mara mëndëshe, nuk ka si të justifikojnë dhe hanë njëri tjetin. A kuzat ku dra kuzat. E kuptoj. Popullin në balt, ky bën takime popullin, u thot si bre fëmijë, një apo dy e dy jot. Talet me popullin, kujton se populli do të thënë na shfaqet fare dhe me Dirama është më i zgjuar, kupton? E kuptoj. Okej. Okay. Është lider. E çfarë do të thotë populli gërinis? Të marr fatet e vendit ndorin, jam ose quaj vetëm ato ishte. E drejtë. Mirë, falenderoj shumë për telefonatën dhe për ju. Ne kemi mbërritur kështu në fund të hapësirës dedikuar telefonatave me qytetarët. Kemi qëndruar për disa minuta drejt për së drejti. Ka publicitet, kthehemi pas pak me pasqyrën e shtypit. Qëndroni me ne, mos largoni. Kthehemi sërish në studion transmetim të drejt për drejt në pjesën e fundit të programit. Ora juaj për ditën e sotme 7:31 ora deri në përfundim do të qëndrojmë me titujt kryesorë të gazetave që kanë mbërritur në redaksin ton. Fillojmë me të përditshmen koha jon dhe argumentet kryesore në faqet parë. Nesër binatorët rrethojnë qeverinë. Sindikatat paralajmërojnë përplasje me policinë, do të bllokojmë kryeministrin derisa të miratohet statusi për punonjësit e minierave. Nuk besojmë më pasi na kanë gënjur deri tani. Tubimi pritet diet i madh pasi para kryeministrisë janë thirrur minatorët edhe gjithë vendit. Sektori mineral në gjithë vendin numëron mbi 7000 punonjës. Është ky parashkrimi kryesor me detaje që lexoni në faqen 2. Presidenti Meta takon Ramush Haradinaj të thellojnë bashkëpunimin Shqipëri-Kosovë në faqen 24. Kryeministri Bulgar janë tre shtete kundër Shqipërisë për hapjen e negociatave në faqen 3. Reforma. Presidenti i Asamblesë OSB-s denoncon bllokimin e gjykatës kushtetuese në faqen 5.
dekorimi, ministri Xhafaj me diplomatin amerikan, kemi mbështetjen e vyer të SBA-s në faqen 11. Ministri i Turizmit Blendi Klosi për herë të parë më shumë turist se sa shtretër në faqen 10. Intervista Monika Kryemadhi, Rama ka dështuar si kryeministër, po bën vetëm propagandë, shkrim përmbylljes që lexoni në faqen 2. Ecë me gazetën shqiptare, titulli kryesor për sot, terroristët kanë hedhur para në Kosovë e Shqipëri. Princi i Jordanisë, ekstremizmi, një sfidë ideologjike, zëvendës ministria, 15 vjet burg për mbështetjen e terrorizmit, prioritet, kthimi i grave fëmijëve të mbetur në Siri. Në bashkëpunim kundër dhunës, kryeministri Haradinaj bën deklaratën bomb. Hipoteka shpërndan 250 api në qarkun e Tiranës, lista e plot e mërore e banorve që marrin certifikatën e pronësisë, a Luizni përfituesit ka ndërtuar palejë ndër vite. Skema e vlerësimit për 4 gjuhët në variantet A dhe B, matura shtetërore, zbardhen përgjigjet e sakta të provimit të gjuhës së huaj, nxënësit kohë pamjaftueshme për gjuhë letërsin, do të donim një javë afat në faqen 10 dhe 11. Opinioni ditës nga Valbona Mathanaili, universitet privata apo publik, në faqen 20, po në rubrikën opinionit, nga Ilir Kalemaj, ata po vinë në faqen 21. Të tjera shkrimet veçojnë miratojnë ndryshimet, statusi i gjyqtarëve kërkon 84 vota, Partia Socialiste tenton konsensusin e Lëvizje Socialiste për integrim, po dë mungon në komision shkrimi në faqen 4. Skema e policisë furnizoheshin me drogë nga shqiptarët pra nga ultrasit të Milanit dhe rojës së Interit në faqen 8. Intervista për gjysmim tarifash për lejet e qëndrimit e migrantëve në Greqi, Malej kur hynë në fuqi, në faqen 3. Vendimet e 93-2008-ës, pronarët në Shkodra të pëmerë në shqyrtim 4400 dosje, procedurat për të njohur me curin, në faqen 18 dhe 19. Përfundoj me gazetën shqiptare, ndalemi në të përdiqme në tema, titulli kryesor për botimin e kësaj të marte, po dë harronë, thonjë za përgjimin shtetëror për kryetarin e opozitës, çfarë ndodhi me survejimin e Luizin Bashës, në faqen 4 dhe 5. Akuzat e opozitës ndaj Ramës, si me Fatos Nanën, si u sol Berisha me djajt socialist pas 2005-ës. Cilët janë turistët më me leverdi për shqiptarët, ja sa shpenzojnë ata mesatarisht për pushime në faqen 11. Zbardhe skeda e pasurisë deklaruar nga antari i pari gjykatës e lartë, ja si e nënfishoj pasurin për pak vite, shkrim në faqen 6 dhe 7. Sa i paguen shqiptarët, deputetët që të zihen në kuvend për shkopin e kasmit në faqen 5. Vesi për të poshtëruar publikisht nga gazetarët në faqen 8 në Mero Baze, Andi Bushati shkruan, lam të mirë opozit, shihemi në shtator. Kur do të ketë logaridhënien Partinë Demokratike, në faqen 9 nga Artura Jazi, qeveria re italiane a duhet friksohen edhe shqiptarët në faqen 9 nga Skënder Minxhozi. Përfundoj me temën, ecim me gazetën Dita, Fevzo me shumë zero, për ata që janë ndinjuar nga rroga 45 milion në muaj e Blendi Fevziut. Rubrika nga Arben Duka, vargje të zjedhura nga vitet e zezat pushtetit të Saliut 1 në faqen 6, kultur nga Vangjush Viko, Mojkomi, arti e rept dhe poetik i përkthimit të poezis në faqen 18. Intervista, Monika Kryemadhi, protesta e 26 majit, përgjegjësia e Xhafës dhe rruga opozitare, e Lëvizje Socialiste për integrim, shkrimi lexohet në faqen 4 gazetës Dita për botimin e sotëm. Provimi i pari maturës, çelësi i përgjigjeve të sakta për testet e 4 gjuhëve të huaja, përgjigjet e duhura për testet e shkollave të mesme të përgjithshme profesionale, drejtimeve artistike dhe sportive në faqen 14. Partizanit që ju prekëmba në prag të çlirimit të Tiranës nga Sevo Tarifa në faqen 16, letër në redaksi, vjedhje e tokave rajcare, reagon kompania, shkrimin e lexonit plot me sqarime dhe detaje rëndësishme në faqen 19. Pas ditës ndalemi tek
Gazeta Mapo, propozimi bulgar, negociatat me kushte, por tre vende janë ende skeptike, kure ministri Bulgaris, Borisov, vendi të cilit, mbanderi në fund të qershorit presidencen e radhës të bashkimit e Europian, ka folur për herë të parë për hapjen e negociatave me kushte. Kemi akoma 2-3 shtete të cilat ende janë skeptike ndaj Shqipërisë, por shumica e vendeve europiane mendojnë që edhe pse me kushte Shqipërisë duhet t'i jepet një datë dhe një rrugë për fillimin e negociatave për andarësimin në Bashkimin Evropian. Shkrim kryesor që lexoni në faqen 4. Luan Rama, mbresat pariziane të një këmbësori të dashuruar në faqen 13. Komisioni Medias, në debate dhe fyerje në kuvend për plagosjen e kryeredaktorit të Rilindjes Demokratike në faqen 6. Vendimi Greqi, ulen tarifat për lejeqëndrimin e migrantëve në faqen 2. Emigracionit dyfishohen refugjatët nga lindja, qeveria s'do ketë gardhë me malin e zi, në Shqipëri brenda 5 muajve janë dalura 2133 emigrant ilegal, ku gati gjysma e tyre kanë kërkuar azil në vendin ton, fletë zëvendës ministri e brendshme për masat që pomeren, dhe frika nga aktivizimi i grupeve të trafikantëve me styre dhe policë kufitar, 4 qendrat e pritjes në vendin ton në kufit maksimal, pritet ndihmë nga vendet e bashkimit Europian. Në faqen 2, në faqen 3, lexonit plot edhe këtë shkrim. Suplement Mapo Ekonomi, Selami Xhepa, euro bie se nuk ka lek të ndërhy Banka e Shqipërisë, tregu valutor, euro vi onoronin rekord, zbret poshtë 125 lekëve. Pes politikat që ngushtojnë endekun e të ardhurave në Shqipëri në faqen 9 dhe 11. Editoriali ditës nga Ervis Iliazaj, spektakli nivelit botëror me parat e një shtetit varfër në faqen 7. Rubrikën e komentit, por një perspektiv të re, studimet mbi Skënderbeun dhe kohën e ti, a do të shpërblehet Gjermania për refugjatët, në faqen 6 dhe 7 i lexoni këto dy komente, sigurimet tregu shqiptari dominuar nga sigurimet e detyrueshme, shkrim përmbyllës në faqen 2. Eci me telegrafin, ndërko, ja emrat që duhet të tërheqin tapit në hipotekën e Tiranës, ZRPP publikon listën e 250 personave të cilët marrin edhe certifikatën e pronësisë pasi janë pajisur me leje legalizimi për shtëpitë, shtesat, dyqanet, garazhet, magazinat, lavazhet e të tjerë. Procedurat për marrjen e tapisë, paraqitja në hipotekë, kartela dhe harta kadastrale sipas bllokeve kadastrale. Në faqen 17 e lexoni me detaje. Si e burgosën legjendën e Semanit, Laçi Janko, intrigat e hetuesve, prangosja, lotët e bashkëfshatarëve dhe dhuna policore, ndosja me shpifje, leja krijuese e Ismail Kadares në 75-ën, torturat, takimi me Ismailin pas 26 vitesh dhe dedikimi në demokraci i poetit për heroj myzeqar të diktaturës, shkrim në faqen 16. Analizë nga Frank Shkreli, një dekorim i merituar generali Wesley Clark, simboli triumfit ushtarak dhe i mbijetesës së shqiptarëve, shkrimi në faqen 8. Farsa e llogaridhënies. Qytetarja zbulon skenarin një ditë para ta legalizuan shtëpinë, më dhan pyetje për kryeministrin, por unë e ngatrova. Grusht shteti në gjyqësor. Majoranca miraton projekt ligjin që KLD dhe prokuroria të bëjnë emërime, avokat Islami, kushtetuta nuk e lejon. Aktivitetin ndërgjegjësues i KLSH-s dhe Sigmas, kreu i KLSH-s Bujar Leska, raporti efektiv, KLSH Kuvend, 4 kolora dhe bashkëpurimit, progresi marrëdhënieve parlament saj, rezoluta e kuvendit dhe sfida e së ardhmes, shkrimi në faqen 6 dhe 7. Politika e ditës, ngjikturi, tarifa të reduktuara për shtëpitë e vjetra, kryemadhi vëllai Xhafajt përdori policinë e shtetit, Berisha 3 vjetë më parë u porositën 300 skafe. Në faqen 2 dhe 5 i lezoni këto shkrime nga aktualiteti politik. Notë dhe primtaria mbarë komtare, Federata Shqiptare Notit, ajo Kosovës dhe Bashkia Durus organizojnë aktivitetin e nivelit ndërkomtar në Pishin, 50 metra, flasin Kreshnik Leka dhe Eduard Bërdaku, shkrimi në faqen 21. Të tjera detaj, 20 vjetori i Thebelimit, Sigal organizon të parin forum ndërkombëtar biznesi në Shqipëri.
Opinion dhe koment nga Greta Angjeli dhe Alqi Naqellari, pedagogët e mesdhetarit përcaktojnë indeksin e euroizimit në faqen 10 dhe 11, privatizimi i plazheve nga Theodori Proko në faqen 9, këto dhe të tjera detaje vinë plota në brendësi të gazetës Telegraf për botimin e sotëm, është e martë, data 5 qershor. Ne përfundojmë me titujt e Telegrafit, zhvendosemi tek e përditshmja 55. Borisov, negociatat në 2-3 shtete janë skeptike, shkrimi kryesor. Pse vetë vriten shtetasit nga Qemal Sakajeva? Mbash Ramazanit a qelësh me Ram nga Namir Lapardhaja, kjo shkrim. Kur s'ke pun luaj derën, ja si talet qeveria me taksat e qytetarve nga Myslim Urizi, kjo shkrim. Të tjera detaje, taksa e rrugës së kombit Eragon Kosova, Shqipëria s'na ka pyetur sërish. Programi BS, sigma vlerëson profesionalizmin e KLSH-s në ndretimin e Bujar Leskajt. Denoncimi, sponsorizoi fushatën e Parti Socialiste e mërohet të drejtori rëndësishëm. Shtatorja në Terezës vendoset në Winter Tour të Zvicrës, shoqëruar edhe me foto ilustruese. Laleri zhvat qytetarët e Tiranës paguan 2.7 milion euro për të parkuar makinat në vitin 2017. Në shkrimi për mbyllës në dosier nga Kastrio Dervishi, 1991, dokumenti që krijoi qeverinë Bufi. Shkrim për mbyllës që e lexoni në brendësitë gazetës 55, zhvendosemi te rilindja demokratike. Kuksi, Tropoja dhe Hasi paralajmërojnë taksë zero ose revolt e re për rrugën e kombit, taksa zero e panegociueshme. Rama duhet i kthej përgjigje këshilltarëve të Kuksit, Hasit e Tropojës për peticionin lidhur me kërkesën për taksën zero dhe lirimin e katër kuksianëve. Kasmi, jo më koha e deleve dhe gjunjëzimit, por e reagimit, s'ka paqe në Komisionin e Medjave, dhuna ndan opozitën me Partinë Socialiste. Lum kanabisi, heroine dhe kokaine nga Shqipëria në Itali, 700 kg drog, 600 kg marijuan, 32 kg heroin, 21 kg hashash dhe 2 kg kokain. Të tjera shkrimet, Tahiri për herë të tret fotografohet në ish blok me gazdemin në faqen 7. Protestat të reja para zyrës së ministrit të brendshëm dhe shkrimi për mbyllës, Rama është i vetmi që ka frikë nga Basha, e lexoni në brendësi të rilindjes demokratike. Ndërkohë ne zhvendosemi në gazetën e radhës Integrimi, intervista Monika Kryemadhi. Rama është fajtori kryesor për situatën ku ndodhet vendi, i pari që duhet të largohet. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, LSI, gjithnjë e më shumë për po konfirmohet si forca e të rinjve. Jemi gjithnjë të hapur për çdo kontribut dhe ide për misionin ton në shërbim të vendit, shkrimi lexohet në faqen 3. Të rinjtë sërish në protest para Ministrisë së Brendshme, Flejda Kërpaçi. Rinia proteston se ne kemi një vizion tjetër për vendin, larg bandave dhe krimit, shkrim në faqen 5. Shifrat e Instat, deputeti i LSI-s për Parim Spahiu, kjo qeveri hodhi 10.000 shqiptarë të papunë në tregun azil kërkuesve në faqen 7. Intervista flet kryetari i grupit parlamentar të Lëvizje Socialiste për Integrim, Petrit Vasili, shëndetësia e tronditur në themel, Rama po luan me jetën e njerëzve. Në faqen 4 e lezonit plot të shkrim në gazetën Integrimi. Të tjera detaje veçojmë në brendësi në faqen 6 me kryeministrin e Kosovës, Metaj Haradinaj. Kosova dhe Shqipëria bashk në rrugën drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Provimet e maturës shtetërore, pa përgjegjshmëria e ministrisë me procesin gjimnazistët, mësuesit në land kopjonin hapur, në faqen 6 lexoni këtë shkrim përmbyllës të gazetës Integrimi për botimin e kësaj të martë, ndërkohë ne zhvendosemi te gazeta Sport Express. Mavraj e kemi humbur fare, mbrojtësi Kuqezi i thot të gjitha nga sistemi që nuk funksionoi ndaj Ukrainës, të ndryshimet e shumta në lojë e në ekip që kanë vënë në vështirësi të jashtëzakonshme grupin, është ky pra shkrimi kryesor i gazetës Sport Express për botimin e sotëm. Beteja në Kas, Këndërbeu në pritje,
Vendimi mund të vijë që sot në faqen 4 Flamurtari, në pritje të trajnerit Idrizi që ndrojnë shumë lojtarë në faqen 8 e lexoni këtë shkrim mbi lëvizjet më të fundit skuadrën blonjate. Panucci vion Avazin nuk kisha luftëtarët. Trajneri i kombëtarës flet nga Zvicra duke mos denjuar të përballet me gazetarët shqiptar. Asnjë shpjegim real. Muzika nuk ndryshon, skuadra ishte lodhur pa benzin në shtator. Do ndryshoj. Superliga. Partizani, Mercato në heshtje, Arabal kthehet sërish në skenë në faqen 5. Kuksi, Kalaja firmos, klauzolat mbajnë pezull Malokun në faqen 6. Tirana, Zemaria kërkon përforcime, shitjet rruga e vetme përfonde në faqen 7. Luftëtari pritet prezantimi i trajnerit. Tavo tregon planet e Mercatos që i gjenit flota në faqen 9 gazetës përditshme sportive Sport Express. Milan arrestohet kapo ultra si trafik droge me shqiptarët në faqen 13. Misoria, Italia, Buzqesh, për gjysmë Holanda e kap në fund, shkrimi në faqen 15. Gjermania, Befasia, Joakim Lëv, Sane nuk shko në Rusi, shkrim përmbyllës në faqen 16. Mirë përcollëm në mënyrë të detajuar titujt kryesorë të gazetës përditshme Sport Express, me të cilën përfundojmë titujt e kësaj të përditshme, ndalemi te gazeta e përditshme sportive Gol, titulli kryesor, shpresat me ekipin ndryshe ndaj Bielorusisë, tretëri në lup. Skuadra e drejtuar nga trajneri Alban Bushi do të ketë një fytyrë krejt ndryshe nga përballja 28 majit, kjo edhe sepse kontingjenti ka bësuar ndryshime të rëndësishme. Shkrimi në faqen 2. Të tjera detaje veçojmë. Tre testet e edicionit të ri, dështim absolut për kombëtaren, po në faqen 2. Malazezit Çetković, objektivi madh i Kastriotit në Mercato, në faqen 2. Negociatat, plaku pranë rikthimit në Norvegji me bisedime me Ham Kamin, po në faqen 2. Mercato, Milani pëlqen Depay, Inter i gati rinovimin me Kandrevën. Surprizon trajneri i Belgjikës Merian Uzaj në Botëror, lënia jashtë liste e Christian Benteke dhe përfshirja e Januzajt ka surprizuar jo pak mediat belge. Ishin këto titujt e gazetës Gol, përcollëm edhe në këtë pjesë fundit programit Ora Juaj, titujt kryesor gazetave që kishin bërritur në redaksin ton. Bashkë përshëndetemi këtu përfundon Ora Juaj. Rikthehemi sërish nesër në po të njëjtën orë, deri atëherë takohemi në tëra transmetime këtu në Ora News. Ju ftoj të informoheni me ne. Mirë takofshi.